Banori Borizanës Jashar Maja, i cili u dhunua nga antarët e fisit Raja më 6 korrik bashkë me kushirin e ti, Bilbil Maja, është i zhgënjur me raportin mjekoligjor që e cilson ngjarjen plagosje e lehtë. Ekspertiza duket se është bërë bazuar në dokumentet mjekësore të trajtimit në spital, pak qyrur konkretisht dhe fizikisht trupin e personave të dëmtuar. Në një intervist për Report TV, Maja thot se shprehet se është njoftuar nga posta për konkluzionet e mjekve, të cilin e shikon si të papranueshëm. Njoftuar me fjalë shumë, u njoftova me fjalë nga familjarët e mi, mediat. Gjithashtu ka njoftuar edhe shteti i postës në fushkruj, me shkumë e firmas këtë aktin e marrë se këtë të që ka dalë me fjalë të ekspertiza. Ndërkohë që mbeti plagosur nga sulmi antarëve të fisit Raja në lokal më 6 korrik, Jashar Maja habitet me konstatimin e mjekut se dëmtimet i kanë shkaktuar paftësi për punë mbi nëndit, pasi pasojat po i vuan edhe sot. Edhe kush është e doktora, ka fëmija, s'ka fëmija, ka njërë në shpia, me shminyrë, anda dhe më ka dhe mu, a jem pytur nga jo, nga dikush që sa si shyshtek, unë edhe sot zojnë të lutëm shumë, unë nuk mund drejtoj automet, se mund merën men, kam marrë men që edhe sot, unë marrë ilaqe, pra të punë. Jashar Maja thekson mëtej se hartimi i një akt ekspertizë të tillë duhet të hetohet. Jem shumë i zhgënjur nga kjo prokurorie shtetit shqiptar, jem shumë i zhgënjur nga shteti shqiptar. Unë nuk di se ku shkoj, di se ku ankohemi. Mes ditës thotë nuk janë ardhur, nuk është dhunë, nuk është shifet, asgjë nuk shifet. Në shemi shtet botës ishte ponami. Si e hapin këtë drejtësi këtu? Unë nuk e di më të ankohem, nuk e di ku shkoj. Ky është shteti që e ka këto vendime, këto prokurorët tonë. Ai ka edhe një paralajmërim në rast se shteti nuk vendos drejtësi. On du drejtësi nga shteti shqiptar. Nëse ka drejtësi ose thot nuk kemi mundësime të mbrojmë zotrin, mbrojmë vetë.